Përshëndetje të dashur teleshikues, ja ku fillojmë një transmetim të drejtë për drejtë këtu në studio, çështjet e përditshme, por edhe ato që janë relativisht padallueshme se të fshehura ashtu midis ngjarjeve sensacionale, do të diskutohen sot. Ka ardhur në studio Gazmend Bardhi. Kemi rënë dakord përpara 30 sekondash që unë mund ta quaj lirisht numri 2. Mirë se u gjeta, faleminderit. Mirë se erdhe Gazi. Këto janë ditë interesante, si më thënë, pavarësisht nga fitojmë, sfitojmë, shkojmë e tjera tjera. Parë këshu nga një këndvështrim, mund të zbatohet ajo përcaktimi kinez të rosh në ditë interesante? Në fakt, kanë qënë ditë pune, por edhe të trishtushme për mua, për shkak gjëndjes që kam gjetur në qarkun e Elbasanit, do duhet më besoni, kam gjetur një nivel të tillë varfërie që do të trishtonte cilindo që ka zemër dhe mendje, kur takon ata banor, ata qytetar të gjithë qarkut Elbasanit, që jo vetëm janë braktisur nga qeveria, por bërtasin me zët lartë mbi nevojat që kam për të mbijetuar, dhe nuk i hapet asnjë derë, nuk gjen asnjë mbështetje. Dhe kjo ka qenë ajo që unë kam marrë gjatë këtij muaji në qarkun e Elbasanit, sigurisht kam marrë edhe mesazhin e qartë shumicës dërmuese të qytetarëve të këtij qarku për momentin ku ne ndodhim, një moment unik i bashkimit nevojës qytetarëve për ndryshim me alternativën që ofron serioze që ofron Partia Demokratike. Shikoj, ju jeni përballë një betejë të fortë, e cila përgjithsisht një betejë mendimesh, fjalësh. Kështu që unë do të lutem ty që ti mbajmë, me që kam shumë pyetje, ti mbaj përgjigjet relativisht të shkurtra dhe të forta. Okej. Pse nuk e keni bërë qeverinë në hije? Pse nuk e keni shpallur? Së pari, qeveria është kompetencë e kryeministit tashëm, kryetarit të Partisë Demokratike Zoti Basha. Është e drejtë e tij edhe me statut dhe do të prezantohet pas fitores së zgjedhjeve të 25 aprillit. Sigurisht që brenda Partisë Demokratike ka figura të cilat mbrojnë dhe janë në vit parë të betejës për sa i përket fushave ndryshme. Fjala vjen në ekonomi, në drejtësi, në çështjet e rendit apo sigurisë dhe nuk ka vetëm një alternativë, ka disa alternativa dhe do të jetë një vendimarrje propozim i kryeministit tashëm Zoti Basha. Duke patur parasysh që majoranca i ka quar drejtuesit në përrethe për para ndoshta një viti, naturisht e ka të letë ta bëj, sepse nga maja e kënaqësisë dhe pushtetit, gjërat bëhen relativisht kollaj. Do ta filloj fillimisht me listat. Nuk jeni vonë me listat? Edhe pse jeni vonë, në qoftë se jeni vonë? Jo, nuk jemi vonë, sigurisht jemi brenda afateve që parashikon ligji dhe kemi ndjekur të njëjtën praktikë që është ndjekur gjithmonë. Asnjëherë lista zyrtare të partive politike, edhe pala tjetër, kundërshtari nuk ka lista të kandidatëve. Listat e kandidatëve, sipas afateve që parashikon kodi, bëhen dhe miratohen jo më shumë se sa java që vjen. Edhe sot Sore ka bërë një kërkesë ndaj një kryetarëve të partive kryesore, ose do të duhet ta bënte në fakt për të vërtetës organeve drejtuese të këtyre partive, që në momentin që ja kërkon ai dhe ata liderëve, pastaj nuk duhet çuditemi që ata marrin zgjedhjet që marrin, bëjnë zgjedhjet që bëjnë. U kërkua që të mos ketë njerëz të inkriminuar nëpër lista. Ju e keni thënë edhe më përpara për listat e PS-s dhe natyrisht ta kërkon mendja që jeni aq inteligjent sa të mos rrezikoni duke futur brenda njerëz të inkriminuar. Ka asnjë diskutim. Por aty brenda ka njerëz të nomenklaturës së vjetër të PD-s. Është kosto jo e vogël. Sigurisht që listat e kandidatëve për deputet do duhet të jenë një ndërthurje midis prurjeve të reja në parti dhe ruajtjes së po themi kontributeve të secilit prej kolegëve në Partinë Demokratike. Nga analiza ime, mund të them që të paktën deri në këtë moment, me listën e drejtuesve politik që janë miratuar apo emëruar nga kryetari i partisë, ka figura që gëzojnë integritet të plotë, profesional dhe janë njerëz që nuk kanë asnjë lidhje me krimin, janë njerëz që nuk kanë asnjë lidhje me korrupsionin apo çështje që do të vinte në diskutim integritetin e tyre. Do të bëj një pyetje për cilën jemi të bindur që do thuash jo. Je ti sugjerosi kryesor i listave? Sigurisht që jo. Unë jam sekretari i përgjithshëm i partisë
kam ato atribute që mje statuti partis për qënë pjesë e rëndësishme e vendimarjes, jap mendimin tim, opinionin tim, por në fund vendos organi vendimarës i partis që është kryesia partis. Keni filluar punën këto ditë në Elbasan. Kam dëgjuar që ju tani një grupim relativisht i madh i njerëzve organizues, njerëzit që flasin me publikun ose me median, ju që jeni organizator dhe njëri që mbani peshën, keni shkuar në qytet dhe në fakt keni vënë re atë që thatë, që ishte varfëria e madhe dhe e skajshme edhe një lloj mërzie. Do të bëj një pyetje e cila është një shqetësim i madh i njerëzve të cilët nuk janë simpatizant partie në Shqipëri. Po është ajo shumica e cila vëzhgon me kujdes e kështu me radhë. Dhe neve përgjithsisht ka disa arsye që bie një qeveri. Por për shembull, ju desh Covidi Trumpit që të realizoj një shkundje e madhe mbarkombëtare me pothuaj 8 milion Amerikanë që votuan më shumë për Bidenin. Dhe kam një frikë të madhe, Gazi, që vetë varfëria, kur gjithandej është varfëri, bëhet shpesher e pamjaftueshme për të kthjelluar mendjen elektorale dhe për të thënë që duhet shkoj kjo parti se ne jemi të varfër. Një, e dyta, për shumë vetë Covidi me shpartalimin e madh që po raportohet që ndodh në përspitale e në përjetën e zakonshme, me pagesa, me drama, shoqëruar me ato akuzat e forta për vjedhje bizhush e trajtim mizerabël të njerëzve që vdesin dhe bile që nuk reflektohen në numrat zyrtar. Cila, si pas mendimit tënd, si numër 2, pra editi shpirtin e justifikimit të brëndshëm të partisë, cila është arsyeja kryesore e pa tjetër sushme si pas mendimit tënd, që do bëj, ndoshta, që majoranca të ndroj vëndet dhe të kalojnë opozit. Spari njerë, unë besoj fushimisht tek vullneti i shumicës qytetarëve shqiptarë, që ky është momenti për ndryshim, dhe këtu nuk bëhet fjalë thjesht për të mundur në zgjedhje Edi Ramën, dhe për të sjellë kryeministër Lulzim Bashën, por për të ofruar shqiptarëve ndryshimin e modelit që ofroi Edi Rama në këto 8 vite. Kemi parë premtime gjithë bashkë që ofronin shqiptarëve nga 2013 deri më sot mrekullin, ndërkohë që shqiptarët e ndjenjë që jo vetëm nuk kanë marë mrekullin, por kanë ikur edhe shumë larg normalitetit. Kjo nuk është një betejë, unë e kam thënë edhe në çdo takim që bëjmë me qytetarët, nuk është një betejë midis Partisë Demokratike e Partisë Socialiste, midis demokratëve dhe socialistëve. Absolutisht jo. Kjo është betejë mes Shqipërisë dhe Edi Ramës dhe një grushti njerëzish. Dhe këtë e kanë kuptuar jo vetëm demokratët, jo vetëm ajo shtresa që voton një herë majtas dhe herë djathtas sipas bindjes që i krijohet në atë moment ku mbahen zgjedhjet, por edhe shumica dërmuese e socialistëve të ndershëm, cilët janë po aq të varfëruar, po aq në përkëmbur dhe po aq të lënë në mëshirë të fatit të braktisur gjatë këtyre 8 viteve. Dhe më beso, e kam ndjerë kudo ku kam shkuar, kam takuar në çdo qytet të qarkut Elbasanit socialist që vinë në takimet tona dhe thonë: kemi qënë shumë herë më mirë për para 8 viteve, prisnim dhe besonim që partia jonë, cilës i kemi dhëmë besim gjatë gjithë këtyre viteve, do të bënte një qeverisje të mirë, ashtu si që premtojnë 2013, dhe jo vetëm e ka bërë më keset që ishte për para 8 viteve, por na ka dhëmë mbi kokë njerëz që nuk kanë asnjë lidhje me Partinë Socialiste. Ka dorëzuar pushtetin te Krimi, ka dorëzuar pushtetin te një grusht njerëzish. Te këtë e kanë kuptuar jo vetëm demokratët dhe ajo që ne e quajmë shtresa gri, por më beso e kanë kuptuar edhe socialistët e ndershëm. Prandaj ne kemi sfidë sigurisht të rëndësishme deri në 25 prill, por e kam thënë dhe dua ta përsëris, sfida jo më e madhe është ajo që vjen pas 25 prillit. Kemi premtuar dhe kemi marr angazhim të sjellim ndryshim në Shqipëri dhe do të bëjmë realitet dhe do duhet bëjmë realitet ndryshimin. Jeni të shqetësuar që njerëzit në Shqipëri nuk e lexojnë programin partiak? Si më thënë, ka shkuar mesazhi juaj në publikun e zakonshëm? Unë e kam ndjerë që ka shkuar, edhe për faktin sepse në këtë moment në Shqipëri e vetmi rrezë shpresë është Partia Demokratike dhe Opozita Bashkuar. Njerëzit që unë takoj dhe që kam takuar gjatë këtij muaji më thonë, më duket pak e tepërt përcaktimi e vetmja rreze shpresë. Është e vetmja rreze shpresë, më beso. Njerëzit unë takoj në çdo fshat e Elbasanit, të rinj, moshatar të mi, të cilët më thonë, jemi në fshat
vetëm për faktin se janë mbyllur kufijtë. Dhe do presim të shikojmë çfarë do ndodh në 25 prill për të vendosur nëse do vazhdojmë të qëndrojmë në Shqipëri apo do largohemi nga vendi. Ky është realiteti që un kam gjetur, besoj është një realitet që nëse do dilni dhe ju, t'jeni të sigurt dhe të kontaktoni qytetar në Elbasan po dhe në qarqet e tjera, se ndoshta Tirana nuk ta krijon këtë lloj ndjesie që të krijojnë qytetet jashtë Tiranës, por ka humbur totalisht shpresa që ky vend mund të bëhet dhe njerëzit janë duke pritur realisht se çfarë do të ndodhë në 25 prill. Më thuaj, cili është sugjerimi më i shpesht që të është bërë në bazë? Në sugjerimi, një frazë. Ajo që unë e besoj personalisht, që do duhet të qëndrojmë çdo angazhimi që ne marrim në këto zgjedhje. Shumica dërmuese shqiptarëve për fat keq ka humbur besimin në tërësitë e politika dhe ky është momenti që pas 30 viteve politika t'i kthej besimin qytetarëve. Prandaj edhe plani ynë i punës, programi ynë nuk ofron mrekullim për njerëzit, ka shumë pak angazhime që ne marrim përsipër, por janë angazhime që njerëzit i prekin dhe presin që ne t'i bëjmë realitet dhe do t'i bëjmë realitet pas 25 prillit. Sjellja e brendshme, procedurale ose jo, në partitë kryesore nuk ka qenë asnjëherë një kuriozitet i madh i njerëzve të zakonshëm në Shqipëri, madje as i simpatizantëve të asaj partie. Ka ndodhur gjëra monstruoze në partitë shqiptare dhe njerëzit kanë thënë mjafton që ju të mos zieni me njëritetin, pa ne le të ham barin e zakonshëm. Do të të bëj një pyetje që ka të bëj me anën procedurale brenda Partisë Demokratike për një arsye, sepse mendoj që ka vlerë tani çeltërsia, si më thon për të treguar dy tre gjëra. Fjala vjen, pse u anashkalua rregulli i partisë raste Mark Markut, i cili është në konflikt interesi me detyrën e ngarkuar si i pari qarkut Lezhës, kujtojmë se ai ishte pjesë e komisionit për zgjedhjes të PD-s, dhe rasti i Tritansheut që u skualifikua nga ky komision, duke marrë parasysh votat e bazës Gjirokastrës, dhe kujtojmë se tashmë ai është i deleguar i PD-s në këtë qark. Pra, pse ka përplasje në këtë rast? Un po e nis nga kjo e dyta, ka një pasaksi. Nuk është e vërtetë që zoti Tritansheu është kontestuar nga baza e partisë, ai është konfirmuar nga baza e partisë. Këtë thash. Ai është konfirmuar nga baza e partisë, por u skualifikua nga ndjes, mendova se ndjes. Por është një sugjerim apo opinioni dhënë nga komisioni i vlerësimit të kandidatëve, i cili e ka kualifikuar për plotësimin e gjithë kriterëve statutore si përfaqësues i demokratëve, por është vlerësuar sipas opinionit që ka dhënë komisioni që nuk mund maksimalizonte votat e Partisë Demokratike. Për këtë arsye ne kemi ndjekur një procedurë të posaçme në rastin e caktimit të drejtuesit politik qarkut të Gjirokastrës, kemi kryer një sondazh të brendshëm me që përfshinte disa figura, cilat ishin emra potencial dhe secili prej tyre mund të ishte drejtues politik i qarkut Gjirokastrës dhe më pas kryetari është vendimarrje e kryetarit caktoi drejtuesit politik dhe kryesuesit e listave. E njëjta gjë vlen edhe për zotin Mark Marku, komisioni nuk ka pasur në kompetencë të tij të vlerësonte drejtuesit politik të qarkut. Ka vlerësuar dhe ka verifikuar përmbushjen e kritereve statutore. Pra janë dy vendime të ndryshme, janë dy vektorë të ndryshëm. Dhe zoti Marku ka qenë antar i komisionit, ka bërë vlerësimin e secilit prej kandidatëve të propozuar nga baza, nëse përmbushin apo jo kriteret për të qenë përfaqësues demokratëve në kuvendin e Shqipërisë apo në pushtetin lokal dhe pasi ka kryer këtë detyrë, i është besuar sipas statutit të partisë nga kryetari i partisë drejtimi politik i qarkut të Lezhës. Një pyetje po për procedurën, sepse është një ngjarje që e kam diskutuar në program dhe kam një kërkesë të brendshme për ta hapur në publik. Përpara se të bëj pandemia, askush nuk ishte dëgjuar vetëm në qarqet të OMS-it, pra të organizatës botërore të shëndetësisë, emrin e Anthony Fauci-t. Yes. Kështu që tani që shëndetësia është një nga problemet më të diskutueshme etj. Etj., dua të qëndroj shumë pak tek doktor Kosova, cilin e keni patur kolege, natyrisht ka qenë keni mendimin që ka një opinion mbar të përgjithshëm që doktor Kosova është një burë i ndershëm? Unë mendoj kështu. Sigurisht që nuk kam bërë sondazh për të matur opinionin publik se çfarë mendon, por unë besoj fuqimisht që po, zoti Halim Kosova është një figurë me integritet moral, profesional dhe hyn te kategoria e personaliteteve
dhe profesionistëve që gëzon integritet dhe nuk është i përfolur për korrupsion. Ju e dini që ai është konsideruar i suksesshëm në menaxhimin e punës në spitalin Mbretëresha Geraldine. I keni marrë mendim për projektin për shëndetësinë? Unë nuk jam marrë me programin për shëndetësinë, nuk di të them cili ka qenë. Pas keni kompartimentalizuar punën në PD, si më thënë. Jo, thjesht se cili grup i ekspertëve ka punuar bashkë me ekspertë ndërkombëtar për pjesë programit ku ka ekspertizën e tij. Dhe unë nuk jam ekspert në fushën e shëndetësisë dhe nuk kam qenë pjesë e grupit për shëndetësinë. Anormale në qoftë se gjatë kësaj periudhe ai nuk do ishte investuar për trajtimin e programit të shëndetësisë dhe e dyta për shembull në një kryeministër lëk, në një pushtet të Partisë Demokratike, a mund të ishte e pranueshme që zoti Kosova të bëjë ministri i shëndetësisë për shembull? Zoti Kosova ka qenë ministri i shëndetësisë i Partisë Demokratike. Zoti Kosova ka mbajtur për dy mandate pozicionin e përfaqësuesit demokratëve në kuvendin e Shqipërisë. Ka qenë kandidati ynë kryesor në zgjedhjet lokale të 2015-s, ka kandiduar në siglën e partisë për bashkinë e Tiranës dhe është një nga figurat më të vlerësuara brenda Partisë Demokratike për sa i përket pozicioneve që ka mbajtur dhe asaj që partia i ka ofruar. Sikundër, sigurisht që dhe emri i doktor Halimit ka qenë një, po themi, kontribut shumë i mirë për Partinë Demokratike. Flasim për një tjetër doktor Gazi tani. Natyrisht gjithë po ta shohësh me vëmendje e gjithë lufta propagandistike, por edhe e elektorale, e gjithë narrativa për ta goditur Partinë Demokratike ka përqendrimin e vazhdueshëm për ta shigjetuar atë tek Sali Berisha, aq shumë sa edhe vetë ai po dhe shumë të tjerë bëjnë atë shakan e famshme që për çdo gjë që ndodh në Shqipëri fajin e ka Saliu. Se fakt shumë mendon Edi Rama, dhe në këto 8 vite që është në qeveri, pra jo vetëm 8 vite që është në opozitë, por edhe këto 8 vite që është në qeveri, gjithmonë fajin e ka dikush tjetër, një herë ka Saliu, një herë kanë BE-ja, një herë ka SBA-ja, një herë ka Basha, një herë ka Ilir Meta me radhë. Kjo është strategjia e Edi Ramës për të heqë përgjegjësi nga vetja, ndërkohë që çdo dështim që i ka ndodhur Shqipërisë në këto 8 vite është vetëm përgjegjësi e Edi Ramës. Do të jetë zoti Berisha në listat e PD-s në 25 prill? Pa asnjë diskutim që po. Sondazhet e fundit kanë treguar se njerëzit që duan, specialistët që merren me marrëdhëniet publike, me sondazhet ose me strategjitë, kanë menduar që në qoftë se opozita e bashkuar do shkonte në zgjedhje me dy lista, do të adopsonte kauzën, do të shpërndante, shtoi edhe partiçkat, shtoi edhe natyrisht gjërat që ndodhin në momentet e fundit e tjera tjera, një lloj agjenture e përgjithshme, toksike që ndodh gjithandaj, mund mos arrihet rezultati i pritshëm nga ana e atyre që presin një rezultat. Pse jo një listë dhe dy lista? Së pari njëherë duhet qartësojmë që ne jemi një koalicion. Me Lëvizjen Socialiste për Integrim, me PDI-un, me Partinë Republikane, Partinë Agrare Ambientaliste dhe gjithë partitë e tjera të koalicionit opozitar, dhe në këto zgjedhje do të përdorim taktikë elektorale për të maksimalizuar votën kundër Edi Ramës. Sigurisht do ketë qarë që, dhe kjo nuk është më sekret, ku ne do të jemi me listë të përbashkët, ndërkohë që do të ketë qarë që ku do të kemi dhe do të hymë në zgjedhje me dy lista. Ekspertët tanë, ata që njohin zgjedhjet dhe që janë ekspertë të statistikave dhe sigurisht edhe të matjes së opinionit publik, kanë sugjeruar këtë taktikë të hyrjes opozitës në zgjedhje. Por e përsëris, ne jemi një koalicion i bashkuar dhe jemi koalicioni që do të qeverisim Shqipërinë pas 25 prillit. Është koalicioni i fuqishëm, si me thënë, për shembull, marveshja me Partinë Republikane të zotit Mediu, është haritur me një lloj vështirësie, do të thënë marrëdhënia e brendshme ose më sakt marrëdhënia me LSI-në Ilir Metës dhe të Monika Kryemadhit është një marrëdhënie problematike, duket sikur ata nuk e kanë marrë nga ju
akoma një lloj atashimi të hapur dhe përfundimtar. Si më thën? Jo, s'është e vërtetë. Okay. Unë për shkakun po vi tani nga një takim që ne kishim me aleatët. Sigurisht që siç veprojnë edhe shqiptarët zakonisht gjërat e mira ne i lëm gjithmonë për në fund, edhe në këtë rast është zgjedhur momenti i fundit i skadimit të afatit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të Koalicioneve për të paraqitur marrëveshjen e koalicionit opozitar për regjistrim në KQZ. Nuk ka pasur asnjë marrëdhënie po themi problematike me asnjë prej partive aleate. Ne kemi arritur marrëveshjet qoftë me zotin Mediu që ju përmendët, ashtu edhe me të gjitha partitë e tjera që përbëjnë koalicionin opozitar. Vetëm se i dashur zoti Bardhi ka një ngërç shumë të madh që do të duhej shumë të mendonit për t'i dhënë një përgjigje aplauzibël të pranueshme në publik. Po ta shohësh me vëmendje, zoti Rama ka pretenduar që gjithë ngjarjet e këqija që i ndodhën në 4 vjetët e para ishin për shkak të LSI-së, e cila sipas mendimit tim i tij ishte e korruptuar, skandaloze, ndihmoi të vetët, i prishi shumë punë PS-s në ato çaste, edhe kërkoi tepsin që e mori herën e dytë. Edhe pse ai vetë ka treguar që për të më thënë, elementet i kanë shkuar keq këtë herë. Pra në një kuptimi i bie pretendimi i parë. Jo vetëm aq, po gjithë ministrat e Lëvizjes Socialiste për Integrim, po na i shet si prurje interesante në Partinë Socialiste. Vetëm se pra ky pretendim që ka ngritur 4 vjeçarin e parë e ka rrëzuar tani me këtë veprim politik që ka bërë. Besoj bijem dakord që çdo ministër apo një pjesë e ministrave të LSI-s Rama po na i shet si blerje potenciale dhe interesante në Partinë Socialiste. Sikundër, unë di që Edi Rama është prej 8 viteve në qeveri, ka gjitha pushtetet në dorë dhe nëse do kishte ndonjë informacion apo të dhënë që qoftë Lëvizja Socialiste për Integrim, zyrtarët e saj, apo qoftë edhe në eksponent i opozitës, ka kryer në i veprim korruptiv, policine ka, prokurine ka, gjukatat i ka, keni gjuar ju të shojnë i dosje ky në prokurin? Ky i shkon me policë, ati fshatarit se kanë reguluar kasollën e lobëve? Të paktën tre herë, është konfirmuar prania personale në të folur e kryeministrit në raport me tre gjëra, që mbaj mend unë, që ka bërë tre deklarata shumë të forta, kur i ka shkatruar njerëzit. Është Beketi i pari, Fullani i dyti dhe doktori Prifti i treti. Tre deklarata të forta, ku ka ndërhyrë kryeministri, të cilat janë të konfirmueshme. Vim pak tek partia Kingmaker, pra partia që hyn gjithmonë për të bërë një koalicion që koalicioni të fitojë, që në momentin që një parti e vogël, rasti konkret LSI-a, hyn një herë me të djathët, pasaj me të majtët, shahet kërdiset te, pastaj shahet kërdiset këtej, pastaj afrohet këtej, pastaj afrohet këtej, e vë në dyshim shëndetin mendor politik të partisë që e merr në koalicion. Ju duhet bëni një justifikim me gjithatë, të cilën hë për hë nuk e keni bërë. Një justifikim në publik, po e marrim LSI-n në koalicion, për cilin ju keni thënë 1 2 5 9 20 vjetët e fundit, sepse duam të realizojmë 1, 2, 3. Sigurisht që në momentet caktuara, kur partit caktuara janë në qeverisën e vëndit, dhe ne kemi kritika mbi mënyrën se si një parti apo koalicion partish qeveris, sigurisht që drejta jonë që të ngrem shqetësime dhe probleme. Se vjen në koalicion e njëta parti që e keni rrëzuar, e keni shkundur? Jo, nuk është vërtet. Ne nuk kemi shkundur në njëherë, fjala vjen Monika Kryemallin, që është kryetare e Lëvizjes Socialiste për Integrim. Ne nuk kemi shkundur në njëherë Petrit Vasilin. Nuk kemi shkundur në njëherë Klajda Gjoshën. Sigurisht kemi shkundur Lefter Kokën, sepse ka qënë i përfshirë në aferën e inceneratorve. Dhe fakti që sot Lefter Koka është për kra Edi Ramës, tregon që kritika tona kanë qënë parimore dhe të drejta. Që këshu, ne kemi një koalicion natural me Lëvizjen Socialiste për Integrim, sa ko qoftë Partia Demokratike, qoftë Lëvizja Socialiste për Integrim, qoftë gjitha partit e koalicionit opozitar, janë bashkë për të sjellë ndryshimin, janë bashkë për quar në opozit njeriu që në këto 8 vite ka braktisur shqiptarët dhe për të ofruar pas 25 prillit një model të ri qeverisës. Sikundër mund të them që edhe pse
Lëvizja Socialiste për Integrim, fjala vjen në mandatin e parë, kanë qenë në koalicion me Partinë Socialiste, ju e mbani mend që ka patur eksponent të Lëvizjes Socialiste për Integrim, fjala vjen zoti Manjani, që ka qenë ministër drejtësie, që ishte në një zë me Partinë Demokratike dhe opozitën për sa i përket betejës me narkotikët, që tregon që pas një diskutim midis dy partive tona ka parime të njëjta, vendosin plan të parë interesin publik dhe është pikërisht kjo gjë që na ka bërë bashkë. Kam një pyetje në raport me këtë për ta mbyllur këtë çështje, e cila nuk është kaq e parëndësishme edhe për njerëzit e zakonshëm, se ti voton kur ndjen në mënyrë të pavullnetshme me intuit, ti voton për atë që ti mendon që është më i fuqishëm dhe natyrisht më i drejtë në motivin e tij. Kan patur aleatët ose kanë deri në këtë moment kërkesa që Partia Demokratike nuk i realizon dot? Sigurisht që çdo aleat ka kërkesa që partia më e madhe e koalicionit mund mos i realizoj. E rëndësishme është që në qëllim ne jemi bashkë dhe qëllimi është të fitojmë zgjedhjet e 25 prillit, të largojmë të keqen dhe të bëjmë të mundur ndryshimin për shqiptarët. Përpara se të të pyes ty personalisht për ty, do të të pyes për liderin, deri në momentin që zoti Basha jam i bindur do të vinë program, në momentin që ajo ta konsideroj mbasi të bëjë raundin e televizioneve më të mëdha dhe të kolegëve të mi me shumë influencë në botën e trafikut të trafikut të influencave, do kisha thënë unë, do vjen tek ne. Pra, Gazi, që t'jem i ndershëm me ty, ne jemi mësuar me lider që trondisin psiqikën e popullit të tyre. I emocionojnë, i frymzojnë, i tallin ose i friksojnë. Do të thonë her pas here edhe në mënyrë indirekte me body language dhe me mendim të formuluar librash. Duket që ka patur deri tani një pikpyetje të madhe të elektoratit të PD-s dhe të shumicës gri që është duke menduar akoma për një lloj identikiti bindës të kryetarit të opozitës. Pretendimi i brendshëm i grupeve tuaja të punës e të komunikimit është: neve do t'ju japim një lider normal, jo flamboyant dhe jo artistik dhe jo traumatik e dramatik. Se artistikun e provuam. Pyetja ime është: ju rezulton e mjaftueshme? Unë mendoj që po. Pas 30 viteve pluralizëm, unë mendoj që ka ardhur koha që Shqipëria të ketë një model të kryeministrit normal dhe që ofron qytetarëve normalitet, jo mrekullin, jo arrogancën, ndoshta edhe jo, po themi, forcën edhe gjitha tiparet që ti përmënde. Dhe zoti Basha ka një cilësi që për situatën ku ndodhet vendi është cilësia e duhur e një kryeministri. Zoti Basha është njëri dhe ndjen hallet dhe problemet e cilit do një lloj si çdo njëri normal me zemër dhe mendje. Pra karakterizohet nga njerëz i lëku, nuk do të shikoni kurrë Lulzim Bashën pas 25 prillit kryeministër me arrogancën që ka ky që është tani kryeministër Edi Rama, nuk do ta shikoni kurrë duke u tall ku shkon të vizitojë një familje që nuk ka para të mbyll muajin për të shqyrë fëmijët e tyre, nuk do ta shikoni kurrë të tallet me varfërinë e qytetarëve, sikundër nuk do ta shikoni kurrë të shes dështimin për sukses. Pyetja për ty është kjo: do të jesh ti ministri i brendshëm në qeverinë e mundshme të Bashës? Unë nuk e di nëse do jem apo jo ende kandidat për deputet. Personalisht nuk e shikoj politikën si mundësi për të kap poste, por si mundësi për të shërbyer qytetarëve, dhe nëse do të çmohet nga kryesia e partisë, kryetari i partisë që unë do duhet të shërbej në një fushë të caktuar, sigurisht që unë do të ofroj gjithë cilësitë mia njerëzore dhe profesionale për të qenë në shërbim të qytetarëve. As nuk mund të ndajm pozicione këtu në studio,
As mund unë t'i vendos vetes tituj, nuk e kam bërë kur, nuk jam në politik për tituj. Për shembull, me që qëndruam këtu, për efekt televiziv tani më, po të kisha qenë unë Gazmend Bardhi dhe ti, Adi Krasa, të kisha pyetur, zoti Bardhi, do jesh ti ministër i brendshëm? Unë do kisha, ta kisha zgjidhur kështu, do kisha thënë që po, do ta kisha bërë me shumë dëshirë. Ndërkoj që unë e ri përsëris, Jo, po ne prandaj jemi ndryshe. Po, okay. Që mos ta zgjedhim tani. Okay. Mirë, dy gjëra shumë të veçanta për ty që i kam mësuar kohët e fundit. Një, ti ke qenë një futbollist shumë i talentuar dhe me shprehi, më kanë thënë ata që të njohin, dhe e dyta, ke mbaruar studimet me medalje të artë. Po kam mbaruar studimet me rezultate shumë të larta në Fakultetin e Drejtësisë. Dhe kjo të thotë që nuk more medalje të artë, nuk jepeshin atëherë medalje të artë si dikur? Jepeshin. Kam përfunduar studime vitin 2008, kam filluar me njerë më pas punë në Ministrinë e Drejtësisë, pikërisht nga fondi i studentëve të shkëlqyer që u diplomuan atë vit, dhe më pas kam ndjekur një karrierë normale brenda administratës publike, pa njohje dhe po themi mbështetje qoftë familjare apo politike, por pa shumë modesti, falë zotësive dhe punës time. Mund ta them një sekret, dita ime kur punoja në Ministrinë e Drejtësisë niste në orën 8 mëngjesit, dhe këtë mund ta konfirmojnë qindra koleg të ministrisë, dhe përfundon të gjithmonë në 12 natës. Pra e kam bërë çdo punë që më është ngarkuar me pasion dhe sigurisht me përgjegjshmëri dhe ndershmëri. Zënëse, unë jam drejtuesi hebre i fushatës tuaj. Më pozicionon atë. Fushata e unë ka vetëm një drejtues që është Lulzim Basha. A, okej, okay, mirë, në regu. Po, do me thënë, këto njerëzit e mëndshur që marin dhe pagesat, dhe që naturisht qarkullojnë të gjitha raportet. Po të shohësh me vëmendje, ajo medalja e artë, studimeve shumë të mira dhe kjo puna e apasionuar dhe mënyra e pabërtitur, e qetë, elegante, që në Shqipëri do të duhet vlerësoj për i të vërtetës shumë më shumë, ndërkohë që të tjerët janë të ashpër e të prerë, kam një përshtypje që nxit për një provokim. Ju jeni një përballje të madhe këtë herë. Në Shqipëria nuk është në zgjedhje normale. Shqipëria ka një përballje të fortë, mirë do ishte, për shëndetin e saj mendor, siç ishim që Zoti Berisha ta mbyllte në ato 8 vjet, ashtu jemi që ta mbyll edhe Zoti Rama. Mirë po, fiton ai që e kërkon shumë, Gazi. Shiko, ashtu si je, mund ta përplasësh dorën tavolinë ti? S'ka asnjë diskutim, ato që mua më njohin, e dinë që unë jam... Dhe të thuash, do fitoj. S'ka diskutim që do fitoj. Sigurisht s'kam si bi tavolinën se mund të shkaktoj në i dëmë në studio. Por ata që ishte, ishte shpulla ime me qera fjala. Okay, ata që më njohin e dinë që unë jam i vendosur. Yeah, I know. Nuk kam frikë askënd, nuk i trembëm asgjëje, dhe nëse marrë përsi për një përgjësi, e bëja të me zemër në 100% të kapacitetit tim, dhe në këto fushat e kam thënë dhe përsëris. Është betej për jeta vdekje, jo për mua, por për Shqiprin dhe Shqiptarët. Dhe unë jam në këtë betej, sigurisht për prirë Partinë Demokratike në qarkun e Elbasanit, drejt fitores të pa diskutushme në këtë qark dhe sigurisht në gjithë Shqipërinë. Unë që njof timbrikën e njerëzve, kjo ishte një goditje e tavolinës. Gazmend Bardhi, të falenderoj me gjithë zemër që erdhe në studio, shumë sukses të gjithë atyre që janë konkurim, të majtë të djathtë në emër të mirës së Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit shumë, dashur të rishikues, sapo ndoqëm intervistën.